Dhe kur flasim për gjithë pjesëmarrësit, ta bëjmë dia edhe njëherë për shikuesit që po na ndjekin, është festival ndërkombëtar dhe që do të ketë edhe artist nga vende ndryshme të botës apo jo. Po, që o t'u kalu programit që tu, edhe, dhe më thonë, kemi prej, prej Bosnjës-Hercegovinës, kemi prej Qipros, kemi prej Serbis, kemi prej Macedonisë, Veriut, normalisht Shqipnis, Gjermanis, Austris, Kroacis, Greqis, e kështu më radhë. Dhe më thonë, e dini, Polipi ka një, edhe prej Zvicrës, tarë që po e shua, Polipi ka një si një festival, festival shkëmbim mes autorve prej Serbisë dhe prej Kosovës, mirë po shumë shpejtë është zgjanu në një festival ndërkombëtar, edhe kështu që tash kemi pjesëmarrës që krejt këto edicione realisht, kemi pjesëmarrës prej krejt botës, vinë autore dhe përkthyes, do të thonë që ajo ka qenë, është tani jo prej se jemi bo shumë nostalgjik tash kur po vlasim për Polipin, po tash kur po e shohim si mision edhe si çka kam ri si festival për këto 12 vjet, meqense patëm rastin me përmbledh në monografi, do shohim që çka kemi bërë, se në secilin edicion jemi siguru që autorët me lexu në gjuhën e vetë, në gjuhën që ata shkrujnë, në gjuhën amtare. Edhe këtë atë materiale kemi përkthy vazhdimisht në gjuhë ose angleze ose në gjuhë shqipe, kemi bërë të qasëshëm shumë ma shumë për shumë ma shumë audienca, edhe se me thonë që kjo shumë lojshmëria gjuhësore që me cilin e kemi balafaqu publiku në Kosovë, në Prishtinë, është më thonë një hap për mu shumë i rëndësishëm, për shkak se kemi pas rast me një gjuhë të ndryshme, dhe kur një gjuhë të ndryshme kupton kulturat të ndryshme, ki qasje në kulturat të ndryshme. Prandaj, në këtë edicion, i vlerësojmë edhe i falenderojmë shumë edhe për këthysit të cilët kanë qenë të asociu me Polipin për krejt të edicione. Kemi një diskutim me për këthysit nëse nuk a bëjt të shtunën prej orës 11 në teatrin Oda, më thonë edhe flasim për rolin që ata e kanë pas në bëmje në letërsis të qasme për sa ma shumë audienca, për shkak se roli për këthysit është qaj që me shpërnda letërsin materialin të sa ma shumë audienca. Ma ndej vazhdojmë në ora 2 në Teatrin Oda, ku e kemi një diskutim tjetër për festivalet e letërsis, duke qenë se na e kemi po avetën që jemi të e bo këtë pytje, se si duhet të abojmë Polipin në të ardhmen. Kemi po atë rëndësishme që në këtë edicion të flasim edhe me njerës të tjerë që kanë festivalet e letërsis në botë, edhe të shohim se qka po bojnë ata edhe qysh po i mendojnë ose rimendojnë festivalet e cilat i organizojnë. Da të kemi panelist nga Shqipria, nga Serbia, po ashtu kemi edhe nga Bosnjë-Hercegovina dhe Austria, po jo? Austria, kemi nga këto vende ku do të tregojnë ato përvojat e tyre se qëfar formati duhet këto ditë, këto kohë që po jetojmë për festivale. Sa e ka lehtësu bashkëpunimin, sa e ka lehtësu edhe idetë edhe mënyrën e të realizuarit një festival bashkëpunimet të tila me vendë ndryshme të botës, me njerës që kanë përvoja të tila. Sa e lehtëson këto bashkëpunime? E lehtëson në kuptimin që na përime dhe po shkëmbejme dhe po flasim njerës dhe po mësojmë, ka njerë t'i bosh e mëso një farë paterne se që shkime e bu një punë dhe ta një rahatoshën që ato. Po mandej, përmes këtyne shkëmbimeve, përmes këtyne bashkëpunimeve me partner, e kuptojnë që ka edhe mënyra tjera, edhe po funksionojnë edhe mënyra tjera. Më thonë që kjo është një prej sajnëve ma transishme që i mësojnë prej shkëmbimeve me partner, e mos flasim edhe në aspektin kualitativ të ndarjes e materialit, të ndarjes e informacionit. Kështu që krejt këto vjet, jo vetëm përmes Polipit, por edhe përmes programeve tjera në qendër e kemi pas shumë të rëndësishëm komunikimin me jashtë, komunikimin me kulturat e tjera, edhe kemi synu jo vetëm me qenë një koqir të ngjarjeve, kuftojmë njerës prej vendeve të tjera, po edhe me shku sa ma shumë me pa prej së afërmi. Si në letërsi, si në teatër, dhe me thonë, kemi pasë shumë transishëm me shku, me shkëmby dhe me kriju platforma që edhe njerës tjerë prej Kosovës me pasë mundësi me shkëmby me jashtë edhe me shkëmby me partnerët me cilët na punojmë. E kjo besoj... Ndërkohë dhe të tjere të mësojnë nga ju, edhe ju nga të tjere, sepse qëllimi juaj kryesor është letërsia.
Rilimi i letërsisë. Si qëllim të përbashkët, le ta themi kështu. Po, patjetër, do të thon edhe përmes çatyrën e programeve mendoj se kështu thon që jo vetëm në aspekt zhvillimor, përmes bashkëpunimeve të tilla nuk ndikohet letërsia vetëm në aspekt zhvillimor, por ndikohet edhe në aspekt kualitativ për shkak se shihet se çka është relevante për me u ndjekë dhe cilat janë trendet. Po them kushtimisht për shkak se kjo fjala trend kur flasim për letërsi është pak e papërshtatshme për mua.